Në afërsi të këtij kryqëzimi pranë qytetit të Rubikut në rrugën e Kombit, kanë humbur jetën dy persona si dhe janë plagosur disa të tjerë. Aksidentet kanë ndodhur në kohë të ndryshme, por dinamika ka qenë e njëjtë. Viktimat dhe të plagosurit ishin këmbësorë që tentonin të kalonin në rrugën. Mbikalimi pas shpinës time është I vetmi në rrugën e Kombit, në pjesën që përshkon qarkun e Lezhës. Kjo situatë po sjell viktima dhe është kthyrë në mjaftëshëtesim për banorët e fshatrave të Mirëditës. Banorët thonë se kjo situatë është kthyrë në shqetësim pasi në këtë segment rrugor ka probleme dhe me sinjalistikën. Këtu kam bënë një aksident. Jam proces gjyqësor tash 3 vjet. Fajtor për ngjarjen. Urdhon e shefit. A ka tabel stop kur vjen? A ka tabel treguese që këtu do janë tre fshatra? As ka mbikalim. Rrugë të Kombit as ka absolutisht asgjë. Dy persona që kanë vdekur janë përplasur edhe dy banorë të tjerë zonës këtu, po fatmirësisht kanë shpëtuar. Tepër problem sepse këtu janë tre fshatat që qarkullojnë në levizin këtë rrugë këtu, por është problem edhe kalimi I rrugës, ka asnjë tabel, s'ka asnjë sinjalistik, ka asnjë mbikalim. Për fshatat ka vetëm varg shkjez, është në 3 kilometra më sipër nga. Natyrisht është një shqetësim shumë I madh për të gjithë banorët që jetojnë rreth autostradës, duke filluar që nga dita që është koncesionari ka marrë në koncesion rrugën e Kombit, realisht nuk është bërë asnjë investim shtesë. Që do thotë, zero mbikalime, apo në kalime. Pra kjo banorët e penalizon dhe detyron shpeshherë që të kalojnë autostradën. Rruga e Kombit dhe sidomos aksi Milot-Rëshen është kthyer në hotspot për aksidente dhe kjo shihet edhe nga lulet e vendosura, por gjatë saj në kujtim të viktimave.